këto dit kanë tërhequr vëmendjen debatet e shumta për vizitën e kryeministrit shqiptar në Athinë, dhe për më tepër reagimet e shkaktuara nga dy shkrime në rrjetet sociale, më datat 14 maj dhe një artikull me titull Mos ma prek bubulinën, botuar në gazetën Dita, më 16 maj prej Ardian Vehbiut, shkruan profesori Rakliko Tolari. Duhet thënë që në fillim se studiuesit të thelluar dhe të profilizuar të historisë arrin të dalojnë shkrimin që mban erën e mykut të dokumenteve të arkivave, në raport me shkrimet e ndonjë gazetari që pleks brenda politik, publicistik, histori, sociologji, saktësi por edhe pasaktësi të dukshme shkencore. Në të dy shkrimet e autorit, Vehbiu përpiqet të zbeh dhe vetëm me dy fjalë të na mjegulloj statusin, historin, rolin dhe kontributet e mëdha të popullsisë arvanite në Greqi. Të tilla vlerësime nuk i gjen në asnjë nga studimet apo analizat e punuara nga historian të njohur apo minor të këtij subjekti, për më tepër nuk ndodh dhe nuk dëgjon asnjëherë tek arvanitët të identifikohen qoftë edhe në komunikime të rëndomta me përkatësinë e tyre fetare. Ku i gjen Vehbiu deklarime të tilla? Shkruan profesor Kotollari. Sigurisht, arvanitët janë shtetas grek, janë qytetar grek, janë të besimit kristian, por askush nuk mund ta mohojë se ata janë me origjinë arbërore, të zbritur dhe të vendosur në ato anë të gadishullit dhe ishujve helenik në muktirat shekullore të mesjetës. Askush nuk mund të mohojë se kapedanët që udhëhoqën kryengritjet greke, si Odisea Andruco, Miauli, Karaiskaqi, Kryeziu, Kundurioti, Pangalos, Plaputa, Papaflesha dhe të tjerë ishin arvanit, si kurse askush nuk mund të mohoj se Bubulina ishte arvanit e Hidrës, e konfirmuar nga studiues dhe historian grek. E vërteta është, zoti Vehbiu, se në shqiptarët jemi deficitar dhe përpasoj bërgjlin të mëdhenj në njohjen e historisë, arvanitëve dhe të kësaj pjese vitale të trungut ton arbëror, të shpërngulur gjatë shekujve në apsirat helenike.